Pas protestave në Tiranë për 2 ditë me radhë në disa qytete të Shqipërisë dhe në Shkodër, maturantët dolën një protestë pas ditën e shtunës. Ato u mblodhën para Bashkisë Shkodër dhe thanë se ndjehen pjesë një sistemi të kalbur të arsimit, pasi është pa drejtë diçka të tillë që është bërë nxënësve. Ishte një gënje shtër që na dha ministri i arsimit se do bëhen shumë lëshime për provime, gjatë që ishte shumë e papërtet, edhe më vjen keq që jena pjesë e këtij sistemi të kalbur kur vjen puna edhe tek arsimi, tek puna ose çfarë do lloj fushe. Mendoj që nuk është e drejtë kjo gjë që po ju bëhet maturanteve dhe nuk është e drejtë zonja që dolën televizor dhe foli me të madhe aty që tha nuk do ketë rivlerësim të tesit, pasi asnjë xhanc i ekselencës besoj që nuk do ta dinte se ç'a do bante turi si do i shmangej. Dhe besoj që nuk është e drejtë që të privohen, jo të privohen, por të penalizohen studentat për 2-3 pyetje logjike. Ne kërkojmë drejtësi për provime, ne kërkojmë drejtësi për arsim, për çfarë lloj fushet. Thjesht kërkojmë që të bëhet ajo që flitet. Mendoj që një bojkotim i provimeve do jetë më mirë se sa këto proteste. Edhe pse unë jam shumë e zgënjyme sot në Shkodër, sepse unë jam vetë banore këtu dhe jam shumë e zgënjyme që maturantat këtu qoftë edhe 50 vjet ose edhe 100 vjet që nuk janë bë, po besoj që këto që janë bë e kanë kuptuar që nuk bën këto gjëna. Me pas maturantë marshuan drejt zyres vendore të arsimit Shkodër. Ato kërkojnë të drejtat e tyre për të përsëritur provimin gjuletërsisë. Ne dhe kërkojmë drejtat tona, më u përsërit paktën edhe një herë provimi. Bëhet edhe një herë një provim i arsyeshëm edhe me gjëra që ne dhe kena mësuar në shkollë gjatë 3 viteve të fundit. Do ta shohim nëse nuk do të nëse zonja ministre nuk do t'i përgjigjet kërkesave tona, atëherë neve nuk do të futen edhe do të vazhdojmë të protestojmë. Kështu maturantët kërkojnë rivlerësim të provimit të gjuletërsisë ose do bojkotojnë dy provime të ardhshme të maturës shtetërore.